Ulja e ndjeshme e fuqisë blerëse në tregun industrial, por jo vetëm, dëshmon qartë për situatën e vështirë ekonomike që po kalon aktualisht vendin. Shumë dyqane kanë ulur qepenët, duke mbyllur aktivitetet pikërisht për shkak të kësaj situate ekonomike gjithnjë në përkesim, pasi maj sa fitojnë e kanë thuajse të pamundur të përballojnë shpenzimet për taksat në rritje, qera apo të tjera detyrime. Tregu industrial është tregusi më i mirë i gjendjes së vështirë ekonomike të mira qytetarëve, duke sjell rrjedhimisht uljen drastike të fuqisë blerëse në këtë treg. Nga ana tjetër, shumë tregtarë largohen nga ambientet e tregut pasi e kanë të pamundur të përballojnë taksat dhe qiranë e vendit ku shtrojnë aktivitetin. Për Adrian, tregtarët shprehen se taksat e larta dhe të papërballueshme dhe rënja e ndjeshme e fuqisë blerëse po i çojnë këta tregtarë drejt falimentimit të plot, ku me punën ditore nuk arrin të justifikojnë as shpenzimet më minimale të ditës. A justifikoni mundimin për ditën e punës me të ardhurat që fitoni? Po jo, ne vim kot këtu, e kërpër vetëm atë sefte nuk bëjmë. Tashi është orari 11 këtu që mund të jetë kulmi i punës, ne s'kemi bërë sefte, e kupton? Tu është treg, sa me jemi gjëja si bashkinë, bashkia na thotë jemi të punësum, po ne sim nuk qumi fare të punësum. Unë jam vetë 6 shtëpi. Kam dy pleq, dy fëmijë, në çunën e kam gjimnaz. Nuk e përballojmë dot, po ne burrë gruaj nuk e përballojmë dot as taksat, as punën, as gjë. Nuk merrem fare me politikë, s'më intereson fare politika, më intereson vetëm puna ime. Kam 20 vjet që merrem me tregti, si këto 2-3 vjet ka qenë të merr fare. Do të thonë dalësh ton tregë, mos bësh sefte, s'ka ku të shkoj më keq. Nuk di çfarë them. Jemi zgënjur komplet, totalisht. Tjetër gjë s'kam çfarë. Jo, fare. Nuk e justifikojmë rrim kot. Thom me shpresën se po bëjmë deri në orën 2, pastaj ikim bosh. Nuk ka fuqi blerëse. Nuk ka fuqi blerëse. Ne s'po nxjerrim lekë të qiras. Asgjë fare. Fare. Taksat a janë të larta dhe të papërballueshme? Taksat un jam e re këtu dhe nuk i di, mos më pyetni për taksat këtu. Ti të janë më të vjetra. Nuk ka punë. Nuk e justifikoni mundimin e ditës. Fare, fare. Me ditë pa fillu fare, pa bërë as i lekë. Jo lekë për të fitu, po as lekë të rrugës që vinë punë nuk i deri. A justifikoni ditën e punës me të ardhurat që fitoni? Jo, fare nuk e justifikojmë ditën e punës. Ne nuk arrim të nxjerrim një rrogë mujore minimale që është 200.000 lekë. Sepse taksat janë shumë të larta. Edhe nuk përballohet. Puna s'ka fare, ka rënë, kështu që nuk ka. Ç'a të bëjmë? Sa kohë ka që vuani këtë situatë, këtë krizë do të thotë? Ka, sa vjen edhe vjen duke u thelluar. Keni pasur premtime për ulje të taksave, çfarë është bërë? Pas premtimi për heqje të taksave, në vend të heqje i shtoj. Unë jam e zgënjur për veten time. Kisha shumë besim që do i hiqte taksat, faktikisht nuk i hoqi. Po i shtoj. Mbaj premtimin. Jam e majt. Komplet, kokë kam. E majt, por me taksat jam shumë e zgënjur. Puna këtu nuk justifikohet kurrë. Sepse ka rënë fare blerja, të gjithë njerëzit po largohen, ne nuk nxjerrim dot lekë të vendit. Më beso, kam letrën aty ta shikosh, 0-0 gjithjava. 0. Un kam tërë të mallto. Si përballoni qiranë dhe taksat? Fare, po heqim na goja jon e fëmijëve dhe po pagojmë taksat. Nuk kemi fare, s'ka fare punë. Me shpirt të pastër nuk ka interes fare. Nuk kemi ku vëmë, nuk kemi ç'bëjmë. Se duam tham, ja, libra lëzër, kam lëzër 30 libra. Se s'ka mazi, s'ka njërës fare. Me shpirt pasë flasim, nuk ka pun fare. Ju kanë premtuar dhe ullin e taksave, qëfar është bërë? Taksat janë ngritur, taksat janë ngritur. Me ciltërsi, taksat janë ngritur. Vërtet, se po të mos kemi taksat, pagojmë se këtu, ne na takon të pagojmë 1.000 lek. Po tjetë me shtetë. Kurse ne pagojmë se ka vendin e vetë. Edhe fuqia blerë se ka rënë. Blerë se s'ka fare. Ja, shikoni në trek, ka njërë së televizit, s'ka njërë së fare. Pra ndaj, vini dorë në zemë, ne s'kemi që bëjmë. Është një rënje theksuar dhe me këto taksat që ka vërë bashkije, që ne menduam që ku bënë fushatë ata, menduam që do ullin së taksat, ata bënë, ata ka ngritë taksat dhe nuk e parë përbalushën fare. Këto në trek nuk vjen njëri me pyse se për që ka ardhë. Pra ka rënë ndjeshën fuqia blerës? Shumë, jo ndjeshë, po e parë përballueshme për ne. Gjithë këto ne po falemtojmë. Si përballoni qiratë dhe pagesën e taksave? Sepse ne kjo është vetëm një falemtim me pasur për ne dhe për gjithë tregtarët që janë këtu. Nuk përballon fare, kemi një rënje të theksuar të shpenzimeve dhe kjo, domethënë nuk e di se ku do arrim me këtë masë që ka marrë bashkia, që ka marrë ato. Është shumë e pa përballueshme.
Politikat ekonomike të ndjekura, jo vetëm që po rënojnë çdo ditë më tepër buxhetet familjare të shumë qytetarëve, çka reflekton edhe në rënien e fuqisë blerëse, por rrezikon që gjithë ekonomia të shkojë drejt recensionit.